Ka vazhduar përplasja mes kryeministrit Hristijan Mickoski dhe partisë opozitare maqedonase LSDM në lidhje me ish-kryeministrin e arratisur Nikola Gruevski në Hungari. Këtëherë, debati nuk ka qenë i mbushur me nën kuptime dhe me ndjenja, por më i drejt për drejt dhe i hapur. LSDM nuk e qëndron nga kërkesa e tyre, të cilët tash e disa ditë kërkojnë nga qeveria që të kërkojnë ekstradimin e Nikola Gruevskit. Ai ka përgatitur qeveria e Mickoskit dokumentet, a është paraqitur një kërkesë për ekstradimin e Gruevskit. Janë disa pyetje retorike nga partia Venko Filipçes, të cilët ja drejtojnë qeverisë, duke kërkuar sqarime më të detajuara nga qeveria për procedurën e ekstradimit të Nikola Gruevskit. Në vend të veprimeve të menjëhershme po dëshmojmë zvarritje të rrezikshme. Padyshim Mickoski po e ngadalson me vetëdije procedurën për të shmangur përgjegjësinë politike dhe turpin, duke lënë hapësirë për një arratisje të re. LSDM thekson se Ministria e Drejtësisë, qeveria dhe institucionet duhet të ndalojnë së llogarituri dhe të veprojnë më njëherë për të kërkuar ekstradimin e Nikola Gruevskit në mënyrë që ai të përballet me drejtësinë. Ndërkohë, nga ana tjetër, kryeministri Mickoski thotë se institucionet e shtetit janë të gatshme që nesër ta dërgojnë kërkesën për ekstradimin e Gruevskit, por sipas tij, në këtë pikë përgjigjja do të ishte negative, pasi paraprakisht ai tha se nevojitet të shfuqizimi i azilit nga Hungaria. Në rastin tonë ish-kryeministri ka azil që të dërgohet kërkesa për ekstradim, duhet të plotësohen disa procedura, të hiqet azili. Nëse tani dërgojmë do të marrim përgjigje negative, mundemi edhe nesër të dërgojmë, nuk ka problem, por le t'i shohim pak punët në mënyrë thelbësore, e ndërsa opozita le të kërkojë që Vasko Kovačevski të kthehet. Kujtojmë se ky debat mes oponentëve politik u hap pas fitores në zgjedhjet parlamentare në Hungari të Peter Maxhar, i cili në fjalimin e tij të parë paralajmëroi deportimin e ish-kryeministit të Maqedonisë së Veriut Nikola Gruevski.